Kujtim Plan nga Postri ka gjithë jetën që merret me bujqësi dhe ka investuar në tokën e tij prej 6 dynymesh, prej të cilave 2 dynyme gjysëm e ka mbjellur me çep. Mirëpo shtretimi i naftës dhe i plerave kimike si për shumë fermer dhe për atë ka sjell vështirësi të mëdha. Kusiç thekson vet ai, këtë vit çdo fermer i zonës ka reduktuar mbjelljen e tokës për shkak të shtretimit të naftës, plerave kimike farerave. Një nga prodhimet që ecën më së shumti në këtë periudhë të vitit është bizelia, për të cilën fermieri shprehet se deri më tani çmimi i tregut është i kënaqshëm pas kaq shumë vitesh. Zakonisht këtë vit mollëm shumë artikuj, si gjithmonë në sezon, si është zona kryesisht si e pa thot, sezon ston, mjellën bizele, domate, perime sa për veti, e që uja prodhimit ka e që mirë, faktisht e rritja është jenë knasin, po nuk jemi knasin me sasin e mjellis. Si me zona jonë në postrib, është mjellë shumë pak qip. Arsyja e mjellis dieta e punën, kosteja e mjellis, qyrna farnat. Plenat kimike, plenat organike, punimi toks, kanë niku shumë 75.000 një thes ure, 150.000 i makinë ple organik, edhe kose e një dhe shkote kose e shumë e për babalus. Onë ndeshtë të le djerë token. Ti kur të emigrejë 2-3 mujë jashtë edhe të le djerë që nuk delë, në fund, po të krasës kur të qinë prodhimi i qips, për me dalëm të regë, në atë kose që këna shqicë, në dalëm asë si lekë se marëm. Shpresojmë këtë vit, si që në rritë shmimet gjithë globin, pak të nërëna të shesmi fije ma shtetë se vitin kalumë. Një tjetër problem i cili po dëmton fermerët, është dhe mungesa pikave të grumbullimit, ku shpesher atyre ju duhet të shesin prodhimin me pakicën në kosto, dhe fitimet janë shumë të pakta. Qeveria mnugët nuk poj s'po mërë masa në këtë temë, vetëm na mjellëm edhe shesim ku të jetë riskë, ku të kënë shumë me shqitë, si tjenë masenjë, të regu me lirë, me gjitha. Ta që dhe, ndesha me lanë djerë, e molla, që, molla 3-2 mizele, thash, haq, se nuk del kose, është të përbëllushme, po qatë bëndë është duhet të punuar. Qip është njërës në fazat e qëvëdimit është, ka dhe i muaj pak që dalin në tregë, qip a thotë, ka funi që shohet korrigo, shpesojmë dhe është dhe është mirë, shpesojmë një smuni mas kene i vrugje dhe është prej ula, ka dhe është smuni të tjela që bjen vrugu, po, mirë është. Vitet e fundit një nga problemet kryesore është shmimi ullët i tregut i cili bën që këta fermer të mos arrin as të nxjerrin parat e shpenzuara për punën e bërë.